Kanë lozën e motra për sëri në Gjermani, mëse hani makaronën, shpagetën, pra që kini ble këto det. Pa tjetër duhet të verifikoni se a bëhet fjallë, a kini këtë produkt, pro që do të prezentaj unë këto. Pasi që sot vjen pro Kaufland, Reve, EDK me një oftim që t'i këtheni të gjithë ju që kini ble këto loj të makarona, shpagetav, e kështu me radhë. Lozën e motra. Unë me të vërtet, nashta u bëhet çuditshme si shpesh po ndodhin lojme të tilla, por e jamja është që juve t'ja transmetoj dhe ju ta dini se çka është u ndodh, pasi që kanë të bëjë me shëndetin tonë. Andaj edhe ju kisha lutur ta shpërndani. Të gjithë ju që i keni bler këto produkte dhe që e kanë datën e skadimit 7 mars 2026 deri me 20 mars 2026, patjetër duhet t'i ktheni edhe në çështë s'keni fakturë, pra ju kthehen paratë mrapa. Çka janë pasojat? Ju të cilët i keni hangër, me të vërtet nuk e di, edhe tash do ta prezantoj edhe tekstin, nuk kanë dhënë informacionet e sakta, por çka është më rëndësi që është Bundesweit, pra e përfshin gjithë Gjermaninë, në gjitha këto markete që i përmena siç është Kaufland i Reve, por edhe gjitha marketet që janë kuadër tyne. Pra norma më thot tash, pra çka do të çeko markete të tilla, pra edhe gjendet ky produkt që u ble pi tyne, pra duhet të kthehet. Andaj vëllezër e motra, unë ju përshëndes të gjithëve. Ju dëshiroj gjithat mirat, me respekt, Muhammed Bajrami Meti, kaloni sa më mirë.